Baza e Partisë Socialiste në qarkun e Tiranës ka shpërthyer në revolta kundër Edi Ramës. Të pakënaqur nga qeverisja e tij 8 vjeçare, si dhe kandidimi me hile disa prej ikonave të Partisë Socialiste, si Fatmir Xhafaj, Mimi Kodheli dhe Pandeli Majko, të cilët janë vendosur nga kryeministri në zonën e vdekjes, socialistët kanë krijuar një grupim me emrin Të shpëtojmë nga Partia Socialiste nga emigrimi. E ndërsa ky grupim kërkon në Facebook që të mos votohet asnjë emër që ka vendosur Edi Rama nga listat e sigurta, pasi janë pa kontribute në Partinë Socialiste, madje njihen si henat e socialistëve, sepse po vjedhin buxhetin e shtetit dhe bashkëpunojnë me organizatat kriminale. Grupimi socialist bën thirrje të hapur: votoni vetëm Fatmir Xhafajin, Mimi Kodhelin dhe Pandeli Majkon. Socialistët e thjeshtë, duke ndjer humbjen e thellë të Partisë Socialiste dhe Ramës në këto zgjedhje, kërkojnë që njëri prej këtyre të marrë Partinë Socialiste pas humbjes. Ndërkohë, në lojë për të marrë drejtimin e Partisë Socialiste është edhe kryebashkiaku Erjon Veliaj, i cili ka mëshuar faktit se duhet përbashkuar e Majta. Po kështu dhe Ditmir Bushati do të kandidojë për kryetar të Partisë Socialiste sapo të jap dorëheqjen apo të shkarkohet Edi Rama pas 25 prillit. E ndërsa socialistët janë shumë të zgënjur me drejtimin e Partisë Socialiste nga Edi Rama, pasi ai mori dhe ngriti në përgjësi vetëm Ajdut dhe Rilindas.